Përshëndetje të dashur shikues të televizionit Dugagjini e pa tjetër një falenderim i veçantë për krejt ju shikueset e Beauty me Erisën. Edhe këtë fundjavë kemi sjell një mysafire shumë interesante e cila i përket pikërisht botës së bukurës edhe të grimit. Kam kënaqësinë që këtu me mua sot ta kem një grimere e cila do ndaj shumë çka për këtë profesion dhe rutinën e saj. Këtu me mua është Selvie Hote. Selvie, mirë se vjen në Beauty me Erisën. Mirë se të gjeta, Erisa. E di që është pak e vështirë me gjetë kohë edhe të falenderoj shumë që na tregove rutinën tone edhe pa humbur kohë, po besoj edhe shikuesve ju intereson si kemi arrit këto dy grime tek unë dhe tek Selvia, një grim shumë i bukur natyral të cilin do na tregosh hapas hapi. Atëherë, të dashur shikues, na ndiqni sepse do i tregojmë të gjitha si gjithmonë këtu tek Televizionin Dugagjini. Selvi, të regona pak për rutinën tëne. I përzakonisht mysafirët, a jo në personat mëngjesit, a e njës ditën herët, që shë fillon ditën të? Erisa, rutina ime ditore ndohet në dy periudha, është periudha sezonës. Po. Zona shumë herët dhe filloj punën ndoshta në ora 5-6 edhe wow, përfundoj. Wow, relativisht herë. Edhe përfundoj në 7-8 mbrëmje, mbrëmjen e kam gjithmonë me familjen. Kjo është periudha e sezonës, gjatë kohës vjesht dimër dhe pranverun, qohëm prap në ora 6 se kam një vajzë 14 vjeqë që duna me bogati për shkollë, duna me bogati me ushqim, me gjanat e saj me ndimur rrëz shkollës. Po, kështo. Pra qenë ke person që fillon pak ma herët ditën. Po. Po saj përket grimit, grimosh kështu në përditshmëri, e preferon grimin për vete në përditshmëri ti me profesion je grimire dhe nga njëherë grimirët është po mendoj një mes, ose ju pëlqen me grimu vetën, ose nuk ju pëlqen. Për ata njerës që më njohin, ata e din që muas njëherë kur vinë studio së më gjojnë me make-up, se nuk e preferoj të vetja e, më do shta veç një formësim të vetlave pak qërpikt, por jo se preferoj shumë të vetja edhe në për evente ose ajen që ndryshmoni, gjithmoni jam e grimune shumë pak. Po. Por që më pëlqen shumë me bo edhe më pëlqen me patet e tjere. Patet e tjere, po. Është shumë interesante që është si fenomen kësë kësën rallë herë, kom taku grimere që i pëlqen me bo grimin tek vetja. Unë për shambull më pëlqen shumë me grimu vetën, nuk më pëlqen shumë me grimu digon tjetër. Ose ndoshta veç më vjen ma fështirë se mendoj që është komplet e kundër ta. Kur e grimon digon më duke si kur më brapsht që je duke bo krejt procesin. Me më herët ku më bo grim, për tani jo, nuk e di ndoshta dhe pse ka kalu një kohë gjatë që mirëna me grimin edhe ndoshta ku ta dion e vjetë me bojnë vetën, nëse se di, por tani jo. Unë po filloj tani me... Me produkte, të regona pak, po shonë që ke sjellë kogja shumë produkte, disa të kujdesin dhe i lëkurës, disa kështu të grimit në përdiqëmëri. Je person që ke një rutin pak ma të plëcume me shumë produkte, apo je me thjesht, të regona diçka për këto produkte? Për produktet e kujdesin dhe i lëkurës, jam shumë merak për make-up, për vetën time, me pak të tash të mirët që përdore, kështu që tani po filloj me rutinën time ditore, që është vitamina C. Pra e ke gjithmonë pjesë? Po, gjithmonë e kam, nuk dalë pa e vendosë vitaminën C. Se më duke që... Po të shkëllqen lëkurat. Po të shkëllqen lëkurat. Diska që e vrejta që shumë fillim.
E filon me vitamin C. Me vitamin C, pastaj filloj me këto serume tjera, që për momentin jam tuke i përdor këto të babaria. Po. Nuk jam e fiksu me pas brendëve që trejta, kështu diçka që më pëlqenë dhe më bënë më një mirë ato e përdori. Kështu që për momentin jam të i përdor këtu. Shumë e vërtet. Kjo... Edhe nuk është e nevojshme gjithëherë me pas produkte të kushtushme, për me qenë produkte të mira në rutinën e vërtet. Tënde. Dhe aqë ma tepër nëse përshtatet për lëkurën tëne. Na veç peshojmë edhe në kamerë, besoj që e pas ke lëkurën shumë të mirë, po të shkëlqen. Kështu që përderi sa janë produkte që funksionuj për ty, mundur me funksionu edhe për të tjere. Dhe sa e di, Bavarin mundur me gjithë në përplot po, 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 po. Vendet. Dhe është edhe ekonomike, edhe mundesh me pliku dhe po. Po, sa i përket produkteve të make-upit, ke disa produkte që janë të preferuara për ty, që i përdorë ma shumë në përditshmëri, ndo një markë të caktume, apo je person përshka këtë punës që provon gjithëherë produktet të reja? Erisa në studion time ka Laramani brendësh. Po. Ndo shta unë së jam e fiksu me pas një brendi ose po. Pas një firme, më pëlqenjë, disa për më varët edhe prej kërkesave të klientëve, edhe prej asaj se si janë mundësi të shoppingu të blerjes, e por të puni gjendë gjitha. Ndoshta kështu që kam për zemër, kështu është Huda Beauty, Pud Butter, është Paleta, është Mario, po. Tarte, kam të ndryshme. Po, për, janë disa, këto që i përmende janë me të vërtet disa brende që me vite e vite janë duke sjell produktet grimit që pa tjetër pombesin për shumë ko, ndoshta het edhe produkte që me të vërtet e arsyetojnë edhe çmimin që e kanë edhe kuptohet për deri sa je make-up artiste të bie ndoshta më shpesh t'i kesh në dorë dhe për shkak që i grimon edhe klientët e tua. Kur ka fillu për ty kë pasion për grimin? Kur e ke pasi një mundësi që përveç se ndoshta pasion me pas edhe si pun? Ndoshta ka fillu shumë herët që është si e vogël. Kam fillu me kuptu që mu ma don grimin, ma don stilimin e flokëve, po. Edhe pse tash smerëm me flokë, po me herët e kum dasht edhe sigur që familjarët janë kanë qenë ata të cilët fillimisht e kem zbulu talentin të ta. Pastaj... Sa herë që ka dikush talent për grim, familjarët janë të pare. E vërtet. Të zilet e shrydzojnë këtë rast, ju ndo një haheng, ndo një dorë, ndo një diçka e veçantë. E vërtet, ama shpesh befasohem se në qëfar mundësish edhe qëfar kushtesh kemi bo grim, është befasuse. Po. Se si kemi arrit rezultat në atë kohë. Po, kuptohet që me kohën tash janë përmirësu edhe produktet edhe shumë qëka tjetër. E vërtet. Kur e krahason, do shta kohën më herët, kur ke bo grem edhe tash, a ke ndo një moment që thu, wow, si ka qenë kë grem në trend, ose pse pas kam bo këtë grem të vetja, ose të klientët? E vërtet. Ka shumë herë kur nalë me mendoj se unë këtë punë e bëj që 17 vjetë, 18 atë. Wow. Dhe logaret se qëfar make-upi ka qenë atëherë, po. Edhe pse atëherë ka qenë shumë me fështirë mu pa puna cilën e ke bo, se nuk ka mu qenë mundësit që janë sot, për shumë rritit sociale, reklamat e këto gjona atëherë, ka qenë, është dashë me punu shumë për mu pa pak, por... E mira është që kena ecë në hapë me kohën edhe normal që tash kur nalëm me mendoj se
ndoshta qysh kem bo buzë, qysh kem bo vetullat, ose qysh kem bo grimin pa kultura, pa bronzer, pra... Shumë e vërtet, pa blush, po, edhe blush është faqë shumë bon. E vërtet, sti, zdi qysh ja kemi dojnë, mu do bukur. Po, besoj për atë ko, qfar do loj grimi që është bo ka qenë ndoshta trendi momentit, po, ose diçka. Po, e vërtet. Si tek vetullat, si trendet tek syt, ose tek ngjyrat, pa tjetër që gjithmonë po duhet me ecë me kohë dhe mjë përshtat trendeve. A ka ndoshta ndo një trend që të kam bet prej ma herët që tash po ndryshojnë gjithë kohës trendet, edhe që ti ndoshta refuzon me ju përshtat ati trendit? Ka diçka që të përshtatët që e ke bo me kohë dhe edhe nëse sot nuk konsiderohet trendi, dëshiron me bo në grim. Për mu, për shembull, janë vetullat. Nuk i përshtatë na kuptohet deri në një mas, po i kemi përcjell qka ka qenë në trend ma heret, qka tash, po jo me përcjell gjithherë se cilin hap, për shembull, ato vetullat që ishin shumë të krejhura me shumë pak produkt, asë njëherë nuk i kom përcjell, e kom gjetë një diçka që mendoj që më përshtatët për mua dhe i qëndroj besnike asaj. Unë mendoj që qëndroj edhe kam qëndru gjithmonë të naturalia, pavarësisht se që ka qenë trendi, unë gjithmonë jam mundu me kombinu me naturalen, se ato e kom një vetën mirë. Ndoshta edhe bashkëpunimi me klientin nuk më ka bu me pas nëj farë ndryshimi që është madhë, se gjithmonë jam mundu me nxerë naturalen, pa kato trendje dhe me dalë në fund një farë kombinimi, po ju gjithmonë ajo që au konë trendje e kumë bu se më varët prej personit cili dhe grima më varët prej vendit cili të ku me shku, ambientit dhe... Pra nuk pas ke qenë pjesa ati trendit viteve, ndoshta 2016, i grimi shumë i rëndum, që her pas here tash përsho edhe në TikTok që po delë se kujtem në thojza ose pekriojnë, rikriojnë një grim të tila dhe po thojnë ap ju kujtohet kë grimi i 2016-ës? Jo, nuk është që kom qenë a i herë avruse e ati grimit shumë të ranë. Unë fatkecisht kom qenë. Nuk e di asë akum dojnë, asë di asë akum dojnë komplet prej asaj pojnë. Si do që grimohesh, me ndoj që ti të rinë. Se di pëse, së artë këm pa kështu të grimune dhe gjithu më ka pëlqy. Shumë faleminderit. E kena, ka qenë, do me thonë, një herëse si fazë. Sidomos, me ndoj që njo prej trendeve që shqyqyr që pak i kemi ike dhe ka fillu mu zbe, është aj trendi atyre dizave shumë të ndoja. Dziza, sa ma të ndoja, dzizat ashtë ma mirë. Ashtë ma mirë, po dhe të vendosë në atë, se di asë qyshi kemë vendosë në atë menu që mu vrejtë, asë shumë. Ka njëherë që ditë, na, i gjejë, ndoshta në përshpe, që i kom blejë ma herët, ose i kom shtit dikon me ndojë fjokë, edhe e gjejë dhe thëmë qysh kom mujtë me apliku, edhe qysh ka mujtë me qëndru kë produkt në sy, po ashtu ka qenë trendi asaj kohë dhe në gjyra sa ma të ndezuna. E përmende qelvi që të jam bo pëllët 17 vite. 17, për të këndjet. Wow, që je në këtë fush. Sa ka qenë për ty e vështirë me depërtu, po ndoshta dhe ma e vështirë me qëndru relevante, se është, ma mendoj që është e thjesht me fillu diqka, po e vështira është me qëndru, me mbajt, me qenë. Sidomos në sferën e make-upit e grimit që tash moveq është mbush me shumë make-up artiste, përshka që është një trend në ngritje. Të regona pak për fillimet e tua dhe ndoshta përgjatë viteve, si ja ke dojtë? Normal që si gjithë të fillim edhe fillimi i punës dhe më ka qenë i vështire, sidomos në atë ku cilën kam fillu në që vetëmja reklam që ke mujtë me bo, ka qenë televizionet, s'ka pas asë rjetë sociale, asë këto që janë tani nuk kanë qenë, vërtet kanë
Çdo ditë ndoshta jam ballafaqur me sfida të ndryshme, por me sakrificë të madhe, me punë, me përkushtim, ja kum dal. Po. Fillimisht jam merë me flok, ndoshta një vit kam punu me flok. Pas një viti ka qenë një studio këtu në Prishtinë, në atë kohë ka qenë shumë emër, ka qenë Arta dhe Kaci në një kohë, pastaj patendo Arta Nagibi dhe vazhdova me punu aty dhe aty e majta trajnimin edhe për grim, edhe u punsova edhe për grim, pastaj kum punu 5 vjet aty. Po. Aty për mu kam fillu sfidat e mdha, se të njëjtë në kohë kum punu edhe në studio, po kum punu të njëjtë në kohë edhe me shumë televizione, me shumë produksionet ndryshme, me filma, me seriale, me kompanit ndryshme të marketingut, ndoshta gjithë ditën kum punu në studio, në mbrëmje, ose gjatë natës kum punu në gjirime, por ja kum dal, me shumë përkushtim, me shumë mund, po ja kum dal. Pa tjetër. Sfiduse ka qenë thuja gati çdo ditë. Kuptohet, po pa tjetër që nuk ishe mri me ardhë këtu ku jesat, pa gjithat mund, pa gjithat pun. E vërtit, e vërtit. Edhe ndoshta kjo është ndoshta mesazhi më i mirë në këtë mes, që pa pun, pa angazhim, është shumë e vështirë me deportu në qëfar do. Edhe pa kreativitet, se gjithdo ditë po shohim të rinë dhe të reja, po shohim si ste dhe vetë, gjithdo ditë ki grimere të reja, ki se të region është i tilë, por kreativiteti me ndoj që të mbanë gjithmonë edhe relevante. Cilat kishe me thonë që janë disa nga të mirat edhe të këqijat e këti profesioni, që ndoshta këta që janë si shikus nuk i din, e ti ballafaqohesh me tonë pra pas skenën? Të mirat, mendoj që ka shumë, po. Vetë fjalla që ki të bëj me të bukrën edhe është shumë knaci kur dikush ta beson një datë të rëndësishme, një ditë të rëndësishme, dukjen, dhe të mira ka shumë, por të këshia se di. Ndoshta kisha mujtë me cikë shumë pak, ndoshta jam një keshë kur ku mungu në ahengjet ose eventet familjare, se edhe po flasë edhe po punojt njëjtë në ku, edhe të regova dhe ma erët që në kësa pasqyrë është vogla, e kam shumë problem më brimu, se si jam su. Êshtë sfidë në vete, me mbri edhe me folje dhe më grimu njëjtë në ku. E vërtit. Thash që ndoshta jam një keqë kur ku mungu në evente familjare, ose ku mungu, ose jam vënu për shka këtë punës, ose më dodhë shpesh her me aprish planet familjare për shka këtë se kësaj punës tonë asni her nuk i dijet se kur nuk e ka një termen ose një orar fix. Kena me punu ka që orë dhe e krym. Ndoshta më duhet me dalë me gjithësherët, ndoshta duna me medivon, ndoshta duna me punu vikendin që kemë planifiku naj gjo me familjen. Ndoshta kjo është e keqja që mu më ka pengu ose më ka bo mu një keqë është që nuk u dash gjithmonë me aprish planet familjes. Po. Kjo, nuk ka naj gjo të keqje tjetër. Të kujtohet, ndoshta klientja e parë, që e ki pas? Fatë këtë si është ju, edhe më vjenë shumë këtë që së më kujtohet. Po. Po, jo, Eris, nuk më kujtohet. Sigurisht ndonjë familjare. Po, ajo familjarët, po a klientët, si klientët nuk më kujtohet se kush ka qenë. Po. Se di, e ku me ndu disa herë, po jo, së më kujtohet heq. Për deri sa kanë qenë ka shumë vite punë. E vërtet, e vërtet. Është e kuptushme që fillon edhe i harron ndoshta me kohë pak. Kur jemi te puna, qysh ka qenë kjo sezon për ty? E përmende pak jetën para sezonës, pas sezonës, ka përfundu tash sezona për ty? Tregona pak ma shumë. Për që di këtë sezon se kam prit me qenë kaq e mirë sa ishte, për shumë arsye, se
fillu ndasmat mu me lonjer të asmat. Po. Pastaj, cika dhe me herët, rjetet sociale pe bojmë vetën, që po ka shumë tutorials, po ka shumë tash edhe shumica e produkteve janë treg në Kosovë edhe ajo pak po ta kufizon punën tonë se po i kanë mundësit më të mëdha njerëz të me bo edhe grimin edhe stilimin e flokëve në shpi. Edhe normal që kom prit ma pak punë, por të them të drejtën jam befasu se prej pandemisë se kine ndoshta edhe para pandemisë është sezona me sukseshme që ka qenë. Wow. Unë ka befasu, por fatmirësisht ke shumë shumë mirë. Super. A mendon që ka luajtur rol edhe fakti që kemi pa dhe një fluks shumë të madhë të diasporës këtë vetë, e ke vreti ndoshta dalimin prej vitit të kalume dhe a ke pas ndoshta edhe klijente prej diasporës këtë vetë tek studia jote? Ndoshta është edhe kjo, unë e kam klijente diasporës që janë të rregullta, por këtë vetë po, e vërtet që ka pas ma shumë, e ndoshta është edhe kjo. Një që ka pas fluks më të madh të mërgjimtarve, shoqërçiki. Pa tjetër. Ke vrejt ndonjë ndoshta trend themi të grimit, ose a je mundu me bo ndonjë trend grimit me këto klijente, apo ju ke përshto ndoshta kërkesave të tyre? Qka ke dalu te këtë sezon që kanë qenë ndoshta kërkesa ma e shumët prej klijenteve tua? Këtë sezon më duke që trendi edhe kërkesat kanë qenë bashkë se ka qenë është kërku e thjeshta, është kërku ajo që mos më dukë që ka shumë grim, por më dukë një itin ko bukur. Po. Një gjë që unë e bëj me shumë knatësi edhe me shumë qef. Taman stili joti i grimet. Po, sama naturale, ndoshta kem përdor edhe dzica edhe shkelqem, por janë përdor në mënyrë, janë aplikun në mënyrën naturale, ështu që nuk ka dalë, nuk ka dalë në i grim ku me ditë sa Iran, përveç nusëve ndoshta. Po edhe ato prapë se prapë janë, kërkesat të tynë kanë qenë sama naturale. Pra jo shumë të ngarkuara. A preferon me bo para prakesht bazën pastaj syt, apo syt pastaj bazën? Jo, syt, gjithmonë shkoj me syt, e pastaj bazën të klientat. Të vetja e më në të thash që nuk është që bëj shumë grim, dhe me të thonë të drejten, të vetja e më lyna veç hajtë që ato më vjen dora, fidel nuk e kam që vendosin a i gjo me rënditje ose. Po, kur ke ndo një rast ma të veçant, a vendos me bo grimin vet, apo preferon me të grimu ndoshta dikush për që ato evente? Zakonisht e bëj vet, se gjithmon jam të ngut, gjithmon ndoshta diçka bëj në studio, diçka bëj rrugës, po shumice në rasteve vet. E përmende që gjithë këto vite, karirë, punë, po besoj ke pas rastet shumë ta me punu, qofë me artist, qofë me fytyra publike, me personat të ndryshëm. Ke ndoshta ndonjë përvojë të veçantë që kishe mujt me ndo, ndonjë kujtim, apo ndonjë rast diçka që ka të ka ndodhë gjatë punës ose gjirimeve? Po, Erisa, ndoshta është gjëja që më kujtohet të në kohën edhe gjithmonë qeshi me atë fakt se unë vinë nga një fshatë i Drenicës edhe pas luftës si gjithë ne shqiptarët e shikonin shumë kafenin tonë, serialin. Po. Edhe pas një kohë, kur fillova më mirë me make-up, unë fillova me punu edhe si grimire e serialit. Ju pse unë doja, por që mungon të asistentja e artës, edhe më thot ajo që ti duesh me shku me zavendësu, edhe pse insistova që jo, se kisha në atë kohë, nuk e kisha guximin. Po. Shkova, edhe
Në epizod 2, mirë kalova, kejt po shpesh e zesha vetën të shiku kështo, edhe të thonë, o, këta që i kumë pa në televizion. A është e mundur që unë tani po ri me ta dhe po punoj me ta. Por që ajo kohë unë e vazhdova me qenë deri në fund serialit, si grimere e serialit. Po. Por më kujtohet që kjo që për mu ka qenë pak një farë. Edhe kur e kujtoj me nostalgji. Ka qenë dorësta momenti parë për ty që e ke pa që me këtë punë mundësh me arritë e vërtet. Skena e vërtet. Shumë të mëdha dhe me të vërtet. E vërtet. Edhe atë kohë dhe vazhdojnë mu përmendë dhe me mbeci një prej serialeve që ma të shikuma. Zgjën nostalgji dhe gjithmona ka bo shumë e qesh. E përmende që të kara edhe përveç grimit profesional që bënd të klient, me punu shumë edhe me teater, me film. Po, sa është sfiduse me dit me grimu për këto evente të ndryshme? Ku me ndonë që dalon ma shumë grimi për televizion, për teater, tek grimi që bënd tek klientet? Apo që kjo është ajo që e bën dalimin mes, unë mendoj, mes një grimere thjesht që punon në studio dhe dikuj që është taman make-up artist. Po. Se studio edhe gjirimet, filmat, serialet, televizionet është komplet një bot tjetër nga jo që e bojna në studio. Normal që ndoshta mu ka dasht, kena gjiru 3 dit epizodin e të njejt një seriali edhe ty të shdasht 3 dit me dit se qa ke vendos ditën e par, dytën, tretën që me kon e njejta edhe po. Që ato janë sfidat edhe janë vështërsit. Filmat që dojnë sama naturale dhe kanë efekte speciale, por normal që me punë, me mund, me përkushtim edhe me kreativitet ju adel. Pra, kuptohet që serialet ka një lloj tipi tjetër të fotografi, të grimit që duhet për shkak që në televizion duket shumë a ndryshe grimit se sa që duket në përditshmëri. E përditshmëri, shumë e vërtet. Po, puna me klientë, e di që mundet me qenë shfiduse, ke shumë klientë të ndryshme që vinë, ftyra të ndryshme, personalitetet të ndryshme. Ke pasë ndo një rast që ke bunë ndo një grimë dhe ndoshta ti ka përqy klientë, ose nuk është një rahat me atë grimë. Qysh vepron njëri në ato raste? Se di, ndoshta kohëve të fundit jo. Se gjithmonë jam bashkëpunim me klientën edhe shumicën e klientëve i kam klientët rregullta që i kam që sa kohë. Po. Nuk i kam këto probleme, po sigurisht të më fillimet e mija ka qenë kjo. Ndoshta jam mundu me përmisu ose ndoshta jam mundu me kërku ndim nga dikush që gëmë pas afër, po nuk kam në i rast që më kujtohet, po sigur që ka pas diçka. Sigurisht, me ko edhe i përvecon edhe ato teknikat edhe edhe në qysh mjë qasë edhe klienteve. Po e shos që të palet ko ka shumë e bukur. Kjo është prej Tarte. Po. Qenë ka një palet me blush edhe një highlighter. Ndoshta po na e fikson pak kamera, se s'po mundem ja hek syt para se me vazhdu kjo me përdor. E përdore si blush apo si highlighter? Po, e përdore si blush. A e pëlqen kështu blush? Është një temë që shpesh herë e diskutoj me shumë make-up artiste, që ka klientë që nuk e preferojnë ose ka një mendim caktum për blush, a jeti person që e pëlqen edhe e përdore shumë të klientët e tua? Të vitë e më jo, se pëlqej shumë pak, normal. Po. Ama të klientat po, po edhe shumë. Tani, dyqy sa do që i vendosi prapë nuk ngu, për më mduket blushi silna e vendosi edhe pak, deri sot dela, deri sot qohet prej karikës. Po, se po më pëlqen se qysh po duket fytyra me blush, edhe pse ka shumë klienta që nuk e dojnë edhe nuk e preferojnë, se di pse, por ka shumë nga ato që nuk e dojnë. Mu, në fillim është duk
interesante që ka persona që se pëlqejnë të vetja e vetë blush për çfarë do arsye. Është interesante me pa që se cili person i ka ndoshta ato preferenca të veta, e vërtet. Grimi edhe ju gjithherë një diçka që është trend ose i përshtatet shumë njerëzve, mundet me ju përshtat të gjithve. Kur jena te blush, edhe unë jem duke e bo për momentin blush, jem të përdor këtë blush prej Dior. Kjo është nuanca Rosy Glow. Kove të fundit po mundohem pak mi ik asaj blushit pink që e dashuroj. Kështu mendoj që ju ishkan thujajset gjithve, po kam qef me dalë ka pak prej comfort zonës, ko pas kohë, me provu diçka ma ndryshe. E, po super. Që me po, apo pëlqej, ndoshta diçka tjetër. Mos përgjojnë vete ndikun tjetër. E ke këtë gjë edhe te unë për shambull, sa do më pëlqen një produkt ose e gjej një buskus që më pëlqen shumë ose e gjej një blush që më pëlqen shumë, prap e kam në vete ato që provoj diçka të re. Po se mos po del ma mirë. Mos po del diçka ma mirë. Edhe unë jam kështu. Edhe unë të njëjtën gjuhë kam, ndoshta me veten tam, jo po kështu për produkte. Kam qef me pas lëramani edhe kam qef gjithmonë me kon sfiduse në gjona të reja. Po, se e në me kohën. Tash po e shohim që i duke i bo vetullat. Po. E ke, unë e përtoj shumë këtë pjesën e vetullave. I boj gjithë, po në kisha bazë dëshirë heqë mësë me konë si hapë. Zdi pse e përtoj shumë mi regullu. A po, në të shtapë se ki vetla bollë dhe duke që mirë. Një që ashtu se jo na që kem nevojë për formësim, jo nuk pritojna. Unë e belem është gjoja e vetme që e bëjë qëto ditë është formësimi i vetullave, jo nuk i pritoj. Edhe të klientat është pjesë e me preferuar. Wow, okej, një fakt ndoshta interesant. Kemi mbri thuaj se në fund, po e shoqë që edhe grimin thuaj se e ke përfundu, edhe që dhe pjesën e buzëve. Një pytje për fund që e kisha mendu është cilat janë është tri veti që mendon që pa tjetër duhet mi pas një grua si përmarse, si puna jote, që mendon që janë ndoshta qelësi i suksesit për çfarë do lloj profesioni ose biznisi që me funksionu. Unë mendoj që duhet t'jetë kreative, t'ketë kreativitet, t'ketë vizion, dhe ambicje. Po, sidomos ndoshta mendoj që te pjesa e kreativitetit është një diçka që e përmende gojja shumë herë gjatë intervistës, po është një fakt interesant që mendoj që e anashkalojnë këtë pjesën e kreativitetit. Jo vetëm në fushën e grimit që ndoshta duesh me pas kreativitet, apo në fushat e tjera të artit që duesh me pas kreativitet, po edhe në fushat që ndoshta hiq nuk kanë lidhje me kreativitetin, persona që janë ma kreativ, mendoj që gjenë njërat ndryshme, qysh me avancu biznesin, duke i përdor teknikat ma të fundit ose janë ma enë me kohën, me ndryshimet, me teknologjin, me gjithë shka. Edhe tash pa tjetër që në këtë kohë është bo e domës doshme me pas kreativitet. Edhe pa tjetër. Edhe këj profesioni jo normal që pa kreativitet ti nuk mundesh me vazhdu. Regona pak që ka i duke përdor të pjesa e buzëve, tash i duke bo konturimin e buzëve. Po, këtë janë këta lapsat e Mimos. Lapsat e Mimos nuk e di, do në të nuk ka tutorial që nuk e përdori lapsin e Mimos. Se dhe i ka nuanca shumë të mira dhe janë shumë e konumike. Shumë, janë shumë kremos edhe janë shumë... Fatkecish nuk ka shumë nuanca, mduket, por këto që i ka i kam gjitha edhe jam me këto, jam shumë e knasne me këto.
Okej, okay, po munduramos me të pengu në këtë pjesën e konturimit, se okay. Di që është pak ma sfiduse, po ju të regoj une qka përdora për shkëlqyës të buzve, është kë lip oil prej Essence. Shpesher, këto produktet që janë ma ekonomike, din me dalje dhe ma të mira, se këto produktet e vërtet, kushtushme. Jo zjetar duhemi me pas, pa tjetër dhe qka ma të kushtushme në rutinën tonë. Kjo intervjist rrisë për mu ke shumë sfiduse se unë preferojnë me folë gjatë punës. Gjatë procesit të grimit. As kur grimoj klientet e as vetën, kështu që kjo ko gjani farë sfide. Po besoj që edhe shikus të kam parasysh që nuk është e letë. Tjetër shka për mu, se unë veç e kom provu e kom bu që disa herë deri tash, edhe si person njëna, si person që edhe flasë, unë edhe nësë ja bëj grimin dikoj, unë edhe nësë ja bëj grimin dikoj, ti thonë t'lut na, mos më bësh shumë pytje, se s'muj mundoll. Vazhdimisht kom diçka tjetër me shtu, ose me folë edhe... Njëtën ku nësa t'punoj flasë, do me. A je kështu e shpejt, kur ja bën grimin klienteve, sa t'merë ko për afërsesht, sa minuta bën me bo grimin të një kliente? Jo, nuk jam e shpejt, mendoj që është procedur që s'mund është më shpejtu, se më varet të priftyrës, më varet për kërkesës cilën e ka. Po. Por ndoshta 45 minuta, një orë, po. Po, ok, një mesatare. Mesatare, po. Mendoj që është standard që me mbri. E vërtet. Atëherë, Selvie, faleminderit shumë që ishe pjesë e Beauty me Erisën edhe ndove shumë shka prej punës tone dhe produkteve të tua. E di që keni pas një sezon mjaft të ngarkume dhe është pak e vështirë me gjithë kohë, kështu që të falenderoj shumë që ishte pjesë e Beauty me Erisën. Faleminderit ty, Erisa, ishte knaci, shumë faleminderit. Knacia ishte plotësisht e imja. Të dashur shikues, po shpresoj që jeni ndarë të kënaqur me këto pyetjet edhe me këtë rutinën që ju a kemi sjell deri më tash. Mirë po vazhdojnë me na ndjek, sepse kemi materialet të tjera që do i sillim në kuadrë të fundjavës.